Agjërimi është bërë obligim ose është sankcionuar nëpërmjet Kuranit famëlar. Pra është një faqe e gjysmë në Kuran që flet vetëm për agjërimin dhe për Ramazanin, madje edhe për detaje se kur duhet nisi agjërimi dhe kur duhet mbylli agjërimi, çfarë lejohet agjëruesit dhe çfarë nuk lejohet agjëruesit, madje flet Zoti edhe për diçka që është shumë fakultative në Ramazan që është itikafi. Itikafi është qëndrimi në xhami 10 netshin e fundit Ramazanit për të adhuruar më shumë Zotin edhe për të pritur në kadrit. Edhe ky detaj nga detajet e Ramazanit përmendet në Kur'an. Pra, është obliguar nëpërmjet Kur'anit dhe jo thjesht nëpërmjet haditheve ose fjalëve të profetit alayhisalatu sallam. Normalisht që fjalët e profetit Muhammed alayhisalatu sallam, bekimi i Zotit qofshin mbi të, e kanë sqaruar edhe më shumë, kanë dhënë më shumë detaje, kanë sqaruar mirësitë, vlerat, çfarë prish më shumë detaje, çfarë e përmirëson më shumë detaje, por bazike konsiderohet argumenti nga Kur'ani, nga fjala e Zotit në surën El-Baqara.